Në piqi kom 4 vjetë, mu gjisha eme më kam su para si kom su me lidzu dhe me shkru, unë kom gjithë me bo me grepë. Flaka is not a classical fashion designer. For me, Flaka is much more of an artist. Ajo ka personalitetin e vetë, po sidomos guximin. Guximin që të futët në të fushë. Ajo është një person, e talentume. Flaka ka ide pa kufi, ka prezentu verës New York, në Kinë, ka me shku dhe në Hong Kong. Këto pjesë mi ka kërku muzeu i Cyrilit. Sot pjesët e mia janë pjesët i muzeut. To receive a prize from a museum and to know that a museum buys your piece to put into their private collection, that's the biggest recognition an artist slash fashion designer can receive. Prej këti projekti, në fakt, o arta një ideja për me punu në atelier në Kosovë. Koleksioni im i parë kështu komercial. Kjo kanë koleksioni i verës 2016. Këtë punu me grep, pundore, edhe jonë kanë gjyra bardhë dhe zi. To jonë këtë punime që jonë punu në Kosovë, në Prishtinë. Edhe me këtu ja kom njës me organizu atelien, me punu me organizatat grave, po edhe kështu personalisht me do gratë që më kanë një mu me prodhu koleksionin. Unë si nënë, këtë profesion po ju të regoj drejtë nuk e kam dosh shumë. Të shabaza le të mbatë mjekën, syri ose një do një dentist ose ndo një arqitekt. Kështu që të në kohën Flaka si kom folë në biseda se du të mu ba mjekë, se du të mindi mu dikujtë smutëse, mirë po unë kom pasë se Flaka ka pasë një distancë rrëthasajnë. Puna dizajnerit më ka do kësë është diqka e lejtë, është diqka si përfaqësori. Flaka dikon në gjimnaz, vitin e 3-4, më ka thonë definitivisht se do të studion dizajnin. Flaka vetë emni, thotë Flake. Flaka ashtu ashtë edhe në profesion. Ajo ka studion me një shkollë, që janë shkolla edhe sot një me avantgarde në Fransë. Studio Berso, e cilë me kom ligjruve pak ko para Flakësë. Flaka është e veçantë për tjeve. Unë jam profesor që 37 vjetë edhe 45 vjetë jam në Fransë, po Flaka është e veçantë. Është e vendosën, po, është e talentume, është e palashme, ka krytë studio Berso, ka punu me 4 vjetë profesionin, 2 vjetë me masterin, është e shkollume. Së nëjë ka një bagajsh profesional seriosë, e shijet në modera të asaj, ka një personalitet edhe për pak ko, shumë njerëzi, sidomos shqiptarë, kanë me konë krenar me punimet e asaja dhe me personalitetin asaj. How did I meet Flaka? That was a long time ago. Girls that want to work in fashion, they have to move to Paris, so I was living in Paris, and Flaka did too, so two Swiss girls. Meet in Paris, and this is when we first started to interact with each other. I have a lot of respect and I love how she works because I don't see it as simple a piece of clothing. I actually see it as a piece of art. Emocioni mai forti ka qen kur e kom fitu Swiss Design Prize. A design award. Është një qmim që jepë Konfederata e Zvicrës, më thonë shteti, për design. Qaj qmim e ka legitimu karierën time si dizajnere, si kosovare edhe si zvicrane. Edhe ajo kanë fillimi e punës teme si dizajnere. Prej ati momenti, se me a qmim fiton edhe pare, edhe me me ato pare tani ku mujtë mi investu në projektin tem në Kosovë, me fillu me koleksionin. Na jemi këtu në lokal temin, në atelier, në Prishtinë.
është nga të vendit ku jam lindë dhe ku jam rrit. Edhe këtu e kam kreju një ambiance tradicional, ma shumë se kreativ designer modës, si të shpia pak muni. Edhe këtu takohem, e dojmë i punën, dojtë materiali, e kom zyre naltë, edhe këtu është si pjesë ku takohem. Dhe një model që kë, se i ka, është si një setër, edhe si një setër burrave, që është të me jake. E tani janë dy gjepa këtu, edhe dy gjepat më dhej këtu anash. Të më thonë që këtu është një gjep, edhe këtu është një gjep, e si cilin gjep këtu me ba tjetër. Unë këtu punoj në atelier që 2 vjetë dhe organizoj punën, kur të kryjnë punën, i kemi njerëzit e organizoj edhe qojnë për në aeroport për Zvicër. Jam dizajnere në organizatën Tera Hopper, për është organizatë jo qeveritare, ku është e përshim edhe puna e dorës. Këtu jam për shembull më ngatë vendit ku jam rritë, është ma ofër zemrës, nështë. Kunciri është bukur, po është pak ma largë emocional. Një vend tjetër, e këtu e një vetën të shpia. Gra që bajnë pundore kasa dush në Kosovë, edhe ato më bajnë shumë oferte. Kështu që në varet prej projektit sa gra më vynë. Me ato tani komunikoj që shkoj mi vizitu, ja e projektin, ja spjegoj projektin. E tani komunikoj nga e-mail ose telefon. Herën e parë, po, kur jënë taku me flakën, ka përresit një punë këndore, më ka gajtë që dëshme, kur i këm pa këtë punë, këm hanë këtë veshë, kur si veshë. Na jemi këtu në atelier temi në Cyri. Këtu punoj, këtu i kreoj modelet të reja, prototypat, edhe këtu i përfundoj projektet. Hapi imi pari ka qenë me fillu me një koleksion, inspirume prej tentinave, që jena në Kosovë dhe tjera vene kemi gjithkon, mi televizor, nërë, kauç, mi kauç. Sigur unë të ulli. One thing that she mixes her heritage from Kosovo, which was when she started something more new. Nowadays we start to see that more and more, and she really hit the zeitgeist at that time, and she still does, and it's also very interesting and incredible how she takes old knowledge and traditions and references them into a new creative field. She takes like the old way of how to do crochet from her tradition, but put them into a completely new context. And this is what I call art. This is not just a piece of clothes, because yeah, she takes two worlds and creates a new world with this. Ja qoj mustrin. Tani që keni mini e 4 orat këtyne, e nashta janë 2-3 tjera. Konotacioni i traditave, gjithë më pëlqejnë sene që i njo në kontekst tonin që shi përdorim na në kostyme folklorike. Po tani më intereson qysh mujmi mi ndjerë për ati konteksti edhe mi modernizu edhe mi qitë një tjetër përdor një tjetër arsy ose një tjetër vend ku nashta nuk kemi menu që mujmi mi përdor. Kom qef mi ndryshu kontekstet e mi ndjerë edhe mi shtiti kon tjetër e pak mi... Po gjithë mi majtë do elementet kulturës që me ditë pikajt vjenë, po më shku pak ma lartë. Primet e saj, ato janë të mendume shumë, janë të mendume, e cila jo do, që janë që t'i punëzorë, une nuk ku mujtën me arritën ati, mu inspiruje prej veshës tradicionale, folklorike, ajo shumë mirë e ka fillu ata, se... Këtë që është tradicionale, folklorike, është
në limit perfekcionit. Nuk mund një asë mi shtu dhe nuk mund një asë mi hek asaj. E kja ka gjithë mënyrën, tysh mu i inspiru e për e atë, kja nuk ban të isha për tradicionalja se folklorike, po disa elementet i shtu atë, ajo është për atë është e veçantë. Switzerland is more famous for graphic artists or for architecture in the creative field. In fashion, we are not number one, unfortunately. Luckily, with globalization, we also start to feel a new generation of creative minds like Flaka that start to interrupt the fashion industry in Zurich or in Switzerland. So there is creativity here, and the people also need it. Ëndra ime në Kosovë nështë është më mujtë më shku ma shpesh, edhe më mujtë më ndërtu edhe në Kosovë diska sfilata, diska ma profesional. Besoj që këtë oseani që i kemi në Kosovë edhe ato jënë të mira, po besoj që mujmi me kontakte internacionale që mujmi me arritë në shte pak ma shumë. Shkan mirë me ba ma shumë projekte në bashkëpunim me Zvitrën, me tjera vene. Ato e kisha pas qef nga të projekti tem, mujtë me arritë në shka më ndërtu në Kosovë.